Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Deputetët e Kuvendit të Kosovës do të mblidhen sërish sot për dy seanca plenare. Në seancën e parë do të shqyrtohen pikat e mbetura nga java e kaluar për votimin e të cilave nuk kishte kuorum. Në mesin e këtyre pikave është edhe projekt ligji për mbrojtjen e vlerave të luftës së UÇK-s. Ndërkësh në seancën e re do të shqyrtohen disa projekt ligje dhe marrëveshje ndërkombëtare. Emisari special i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbie ka përmbyllur vizitën e tij tre ditore në Kosovë me mesazhe të qarta për krerët institucional e politik në vend. Ai tha se nuk do të ketë marrëveshje përfundimtare me Serbinë pa asociacionin e komunave me shumicë serbe, duke shtuar se Kosova e ka marrë përsipër këtë zotim dhe duhet ta jetësoj. Për 3 ditë të qëndrimit të tij në Kosovë, Miroslav Lajçak ka zhvilluar 25 takime me zyrtar të lartë shtetëror, lider partish politike e ambasador, e takimin e fundit para udhëtimit në Serbi, e pati të rezervuar për gazetarët. Nga selia e BE-s në Prishtinë, Lajçak ka përcjell mesazhe të qarta për institucionet e politike në Kosovë. Njeriu që në prillin e këtij viti mori mandatin nga BE-ja si emisar special për dialogun, ka thënë prerë se nuk do të ketë marrëveshje përfundimtare mes Kosovës e Serbisë, pa asociacionin e komunave me shumicë serbe. Nëse nuk ka vullnet për marrëveshjen, nuk do të ketë marrëveshje. Nëse nuk ka marrëveshjen, nuk do të ketë normalizim të marrëdhënieve. Nuk do të ketë marrëveshje pa asociacion. Kosova e ka marrë përsipër zotimin, i kanë nënshkruar marrëveshjen. Kuvendi i Kosovës e ka ratifikuar marrëveshjen, prandaj Kosova duhet ta implementojë. Është pjesë e procesit, është pjesë e negociatave, është pjesë e dialogut. Kur disa politikanë thonë se rasti është mbyllur, i bie që ata nuk duan të rihapin tekstin. Ne nuk kërkojmë që të rihapen tekstet, vetëm kërkojmë që ta implementojmë atë çka është nënshkruar. Gjithçka që është dakorduar duhet të implementohet e kjo është një prej parimeve boshte të secilit negocim. Nuk kam takuar asnjë prej partnerëve gjatë këtyre 3 ditëve që kanë ndonjë problem me këtë çështje që është diskutuar dhe implementimi do të vijë me marrëveshje. Emisari special i BE-s ka thënë se hapi radhës duhet të jetë diskutimi i statutit të asociacionit e për këtë u ka bërë thirrje palëve që t'i përgatisin pozicionet e tyre dhe të jenë të gatshëm që t'i diskutojnë ato gjatë negociatave për marrëveshje gjithëpërfshirëse. Hapi radhës duhet të jetë të diskutohet statuti dhe kjo është çka presim. Asociacioni është pjesë e marrëveshjes gjithëpërfshirëse dhe duhet të fillojë të implementohet pas nënshkrimit të marrëveshjes, por detajet në lidhje me asociacionin duhet të akordohen si pjesë e negocimit të marrëveshjes, sepse nuk duhet të kemi mungesë të qartësisë lidhur me asnjë prej çështjeve në momentin e nënshkrimit. Nuk mund ta nënshkruajmë sot e të diskutojmë implementimin pas nesër. Implementimi fillon pas nënshkrimit të marrëveshjes, por duhet të kemi qartësi se çka po nënshkruajmë e çka po implementojmë. U bëj thirrje partnerëve këtu që në bazë të këtyre dokumenteve të përgatisin pozicionet e tyre dhe të jenë të gatshme të diskutojnë dhe kjo do të ndodhë si pjesë e negociatave për marrëveshje gjithëpërfshirëse. Lajçak ka përmendur edhe kompromiset që tha se është parim i mirënjohur. Kur do të marrësh diçka, duhet të jesh i gatshëm të japësh diçka. Kompromisi është thjesht parim shumë i mirënjohur në çdo negocim. Nëse dua të marr diçka, duhet të jemi gatshëm edhe të jap diçka. Ne takohemi për kompromis, të marrim atë çka dëshirojmë. Janë negociata shumë të rënda dhe të dyja palët duhet të jenë të gatshme të bëjnë pjesën e tyre që të japin dhe të marrin atë çka duan. Slovaku tha se kryeministri Abdullah Hoti po kritikohet shumë në Kosovë, por sipas tij është njeriu që ka treguar leadership në rifillimin e dialogut në rrethana të vështira. Ka bërë të ditur se kreun qeveritare, presidentin serb, do t'i presë së shpejti në takimin e radhës në Bruxelles. Nga Prishtina, Lajçak vazhdon qëndrimin në Beograd, atje ku do të atakoj presidentin serb Aleksandar Vučić e zyrtar të tjerë shtetror në Serbi. Do të shkohet me izolim të pjesëshëm nëse kemi shtim të rasteve me COVID-19. Kështu ka thënë Ministri i Shëndetësisë Arment Zemaj, duke i referuar situatës së fundit me ngritjen e numrit të infektuarve në vendin tonë, ku 650 persona kanë vdekur, ndërkësh 1334 raste janë aktiv me COVID-19. Që do të marrim masa adekuate, qoftë edhe të izolimit parcial, sepse këtë më mundëson tash ligji anti-Covid, zonet e caktume, objektit e caktum, lagjet e caktum, institucionit e caktum,
dhe këto masa sigurisht. Pra, mund të izolohet Prishtina pasi se koncentrimi i të infektuarve i numrit duket që është në krye. Jemi duke përcjell saktësisht se nga mund të vijë. Dyshimet janë gjithmonë nga maskontrolli në gastronomi, tubimet e panevojshme, ahengjet që i kemi pa në Prishtinë dhe ndaluar nga policia e Kosovës, nga inspektoratet. Nuk do të shkojmë në vërejtje të përsëritura, në gjoba të përsëritura, do të shkojmë direkt në mbyllje dhe nuk dëshirojmë që të ndëshkohet masa apo të ndëshkohet e gjithë gastronomia. Ata që nuk i respektojnë masat, ata do të përballen me pasoja. Ndrojmë tem, dy vëllezërit nga fshati Ratishe Deçani që u mbytën nga treni në qytetin Brunsberg të Gjermanisë do të varrosen sot nga ora 15 në varrezat e fshatit. Këtë lajme ka bërë të ditur kryetari Deçanit Bashkim Ramosaj. Ceremonia varrimit do të organizohet nga institucionet lokale të Deçanit. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Mirupafshim.